Fjalën e ka ish kryetare e Kuvendit të Shqipërisë dhe nën kryetare e Partisë Demokratike, zonja Josefina Topalli, dhe njoftojmë delegatët se pas fjalës së zonjës Topalli do të kalojmë në propozimet për vendimarrje të këtij kuvendi kombëtar. Faleminderit. Kur dola nga shtëpia, për një moment, përmendoja, sikur një kuvend tjetër më parë, të kisha dalë, e të kisha thënë, ato që unë kam thënë gjatë këtyre viteve. Po ju sot më lartë pa fjallë, unë ju jam shumë një njëpse. Herën fundit që kam qenë në kuvend partisë tonë, ka qenë pas zgjedhjeve të 2013. Ishim mësuar të ishim pjesë e një partie që fiton të zgjedhjet. Dhe sa herë që për të fiton të, ne ishim në gjendje të bënim dyshimin. Kemi bërë edhe gabime dhe sot besoj se për këtë të gjithë bim dhe akord. Por ama në pushtet, qeverisni, në opozit, ishim të fort, alë të vërtet. Me lejoni të ndalëm pak të opozita jonë. Në vitet më të gjata, të vështira, të opozis para 2005, askush nuk në quajti për asë një moment opozita remë.